Janë një kup për Shqiprin. Lu sjell kupën Shqipëris, fiton ndeshjen e futbollit me ambasadorët e rajonit. Ambasadori Amerikan Donald Lu i ka bërë një dhurat tjetër Shqipëris. A i ka sjell vendit një kup në futbol, duke fituar nga ndeshjet me kolegët e ti Amerikan të rajonit. Ja çfarë njofton ambasada Amerikane sot. Urime skuadrës së futbollit ambasadës Amerikane në Tiran për fitoren e kampionatit rajonal të futbollit të ambasadave Amerikane 2018. Skuadra jonë poshti skuadrën e Mali të Zi 2-0 dhe më pas fitoi me skuadrën e Maqedonisë 6-4 në ndeshjen finale. Ishte shumë bukur të kalonim kohë me kolegët tanë nga rajoni dhe të sillnim kupën në Shqipëri.